Vdes i cet se e di që është një shkrimtar në Shqipëri, ka sem Trebeshina, Martin Samal. Faleminderit shumë. Ky është testamenti letrar që një krijues lë për një krijues tjetër, Martin Samaj për Kasem Trebeshinën, botuesi nga Prishtina Abdullah Zeneli, botuesi i parë i Trebeshinës në vitin 1991, është sot në Tiranë me serinë e 9 veprave të autorit, por lajm për bëndalja nga shtypi e kujtimeve Dafina Tethara. Është jo vetëm shkrimtari, është edhe filozofi, është edhe njeriu që reflekton gjithë këtë rrjedhën 50 vjeçare të jetës në Shqipëri, por edhe të kohës studimeve të tij, sa ishte në Petrograd ose Leningradin e dikurshëm. Është vërtet fenomeni i shekullit 20 të letrave shqipe dhe kam emocion që kam pas nderin, privilegjin të botoj Kasemin, natyrisht me ndërhyrjen fillimisht të Martin Samajt, të Arjan Klosit, të Antonit Berishës, dhe kështu nga dalë është krijuar 9 tituj të botimeve të Kasemit në botimet Buzuku. Në kundërrym me historinë zyrtare, e treguar me stil të thjesht të drejt për drejt, Dafina Tethara është një herësh vepër jete dhe vepër letrare. Konferenca e organizuar në Akademinë e Shkencave, me nismën e Institutit Pjetër Budi, me pjesëmarrjen e studiuesve nga Kosova dhe Shqipëria, është përgjigje për shmangjen që vazhdohet i bëhet shkrimtarit. Është një letërsi e cila na vjen si prodhim shpirtëror, por me përftesa moderne dhe universaliteti të Trebeshinës është ai nuk ta realizon sikur se të ishte një qëllim në vetvete elementin e shpirtërores që vjen nëpërmjet fantastikës, por ta jep nëpërmjet kësaj loje të ndërkëmbimit të realitetit me fantazinë, të një tronditje të brendshme të personazhit, e cila bëhet dhe më e thellë sesa në fakt po të ishte një përshkrim tipik realist i shoqërisë. Sikur se më shkon me poshkun, ajo ëndra, i shpjegimi e ëndrës, ajo palivishmëria objekteve, sikur se ai ndihet një i vetmum, vetmia, për t'i mposhtur gjitha këtu, ai vazhdon dhe futet në një botë tjetër që është ëndra dhe përmes saj godet dhe atë që quhet që është qujt, ne e dim personazhin që tashmë e ke Odinin që ka historik, po i them unë kështu kushtimisht, që është bën një prej figurave të pëlqyeshme të studiuesve dhe posaçërisht edhe mi, dhe on dha arrin përmes asaj ta godet atë realitet ekzistues, cilën jo çdo shkrimtar ka arritur ta bëjë këtë. Në numrin e fundit të revistës Poeteka botohen 10 sonete dhe poezi të tjera që shfaqin me transparencë lirizmin e Trebeshinës, lirizëm që ngjyen prozën e tij realiste, po edhe tekstet e tij surreale apo të absurdit. Zona kohore kur ato janë shkruar 52-59 është një zonë shumë interesante për ne. Është menjëherë pas kodifikimit realizmit socialist në 48-ën dhe befas del një autor që në mënyrën e tij refuzon të jetë kreshnik, por gjen motive të buta, i këndon jetës, i këndon vazhdon ti këndoj dashurisë, ndërkohë që format e tjera dashurisë ose qoftë të peizazhit militarizohen, pra është dashuria ushtarake, është dashuria thjesht miqësore dhe zhduket lirika, zhduket peizazhit, cilën ne gjejmë jo në një krimtari të imët, janë 112 sonete të plota. Me fshehjen e zyrtarëve të kulturës indiferencën refuzuese, për vjetorin 90 i lindjes së Kasem Trebeshinës, bëhet pasqyrë ku reflektohet elita jon kulturore, fanatike dhe mendërisht e varur nga interesat e ditës. Në rast se do të ishte një letërsi e dobët, unë mendojmë një 30 vjeçare breziri studiuze nuk do kisha asnjë lloj interesi, nuk e kam përjetuar atë kohë në të cilën dimensioni politik është i rëndësishëm. Nuk më thot asgjë ajo kohë. Dhe realisht për mua Trebeshina ka vlerë sepse ka vlera letrare. Dhe natyrisht kjo është A-ja dhe Z-ja e studimit letrar. Prandaj Prishtina vazhdon ta ketë këtë autor dhe Comën, po i them, se këta dy autor pak a shumë kalun në heshtje, se di pse një heshtje banale e Tiranës zyrtare, po flas pak egër, kërkoj ndjes, po në kuptimin ama ne Prishtina për herë ka treguar se din ti vlerëson autorët e mëdhaj, din ti përçafoj vlerat, din ti studioj vlerat. Çdo kocë ka brenda një palës të butë dhe ajo që ne kemi dashur të paraqesim është në këtë botim të Poetekës, është pikërisht limfa e këtij autori për gjetur të butën tek ky, për të mos kërkuar me domosdoshmëri
heroin, bolli kemi heroin, qoft letrar, qoft në jetën e përgjithshme, na duhen shkrimtar që edhe në errësinë e tyre kanë ditur të udhëheqin, është lexuesi i vonuar, nuk është autori i vonuar. Lexuesi është shumë vonë, lexuesi është fatkeq.